është një kongres i rëndësishëm sepse mbahet në një moment të rëndësishëm që po kalon Shqipëria. Momenti vërtet shumë njerëz do ta quajnë moment të vështirë për shkak të krizave që po kalojmë, jo të shkaktuara nga ne, po për shkak të ngjarjeve ndërkombëtare dhe të gjithë janë dëshmitar të saj, po nga ana tjetër e dim shumë mirë për ballen që ka kjo majorancë dhe mënyrën si po e menaxhon dhe si po e vjen në ndihmë njerëzve me ato paketa të rëndësishme sociale që mbase mund mos jenë gjithçka, po janë diçka që adreson nevojat që ka popullata dhe brenda mundësive që ka qeveria shqiptare. Dhe pikërisht sepse përmenda këto, një nga temat e rëndësishme të kongresit dhe është pjesa e parë e tij, siç e keni parë dhe në agjendë që jeni gjithnjëor, është edhe çështjet tematikat që kanë të bëjnë me sfidat që kalon Shqipëria, me atë çka po bën qeverisja dhe njëkohësisht me perspektivat që hap sepse çdo krizë sjell edhe oportunitete që qeveria dhe kjo majorancë diti vlerësoj. Së fundi në agjendën që keni para, parasysh do të kemi dhe votbesimin e sekretariatit, një proces që mbeti që nga momenti kur u prezantua sekretariati në kongresin e shtatorit, dhe natyrshëm gjatë kongresit do të keni dhe diskutime dhe lira ku të gjithë antarët që dëshirojnë të marrin pjesë në këto diskutime se si të përmirësojmë më mirë punën e partisë, se si të bëjmë më mirë gjërat tona, si të përgjigjemi më mirë qytetarëve, mendoj që është një mundësi e mirë që ai kongres jo vetëm të japi mesazhin një partia socialiste, partia më demokratike, por është partia që përballon sfidat e së ardhme dhe është partia që vërtet është zgjedhja më e mirë për shqiptarët. Dhe në këtë kuadër edhe statuti i Partisë Socialiste reflekton synimet që i kemi vënë vetes. Kemi të bëjmë me disa element të ri të organizimit të partisë, jo vetëm që krojë mundësinë e rizgjedhjes të gjithë kryetarëve të partisë në të gjithë Shqipërinë, dhe kjo nuk bëhet pa qëllim, kjo bëhet për të rinovuar strukturën. Kjo nuk do të thotë se kryetarët aktual të cilëve ju ndërpritet mandati nuk kanë të drejtë të kandidojnë, sepse e di që mund të ketë pasur edhe keqkuptime në këtë drejtim, po duhet ju them që të gjithë kanë të drejtë, të gjithë do vlerësohen, janë strukturat ato që do të propozojnë. Natyrshëm ne nëpërmjet asamblesë kombëtare do të përgatisim dhe aktet e reja bazuar në statut ku do të mirë organizojmë të gjitha procedurat se si do të përcaktohen kryetarët e ri të partisë. Dhe krahas kryetarëve të partisë kemi edhe një strukturë të re që është pjesë e partisë, strukturë ekzekutive, një lloj kancelarie ku Partia Socialiste tashmë do të ketë një skelet të mirëfillt administrativ ku do të administrohen të gjitha dhënat e antarësisë, do të ketë një strukturë që gjithmonë funksionon pavarësisht nga lëvizjet e kryetarëve të partisë, do të jetë një strukturë që do të jap llogaritë te kryetari i partisë të bazë, por njëkohësisht edhe tek sekretariati ekzekutiv në qendër. Kjo bëhet për të forcuar punën e partisë, për ta ngritur këtë strukturë nga gjitha pikpamjet, po edhe për nga procesi që bën me aplikimet online dhe me regjistrin online të antarësisë, dolet efektivitet, dolen dhe probleme dhe pikërisht ka ardhur momenti që të kemi një strukturë të mirëfillt që mban evidencat plota, sepse në fundit një parti pa një inventar të saktë antarësisë nuk është një parti moderne siç ne e kërkojmë. Një grup pune u ngrit që u ngarkua nga kryesia e Partisë Socialiste për ta riparë këtë statut. Aty ishin një sër shokës që ju e keni marrë dhe në relacionin që është përndarë të gjithë antarësisë, përfshirë dhe draftin e statutit. Ka pasur disa mbledhje, ka pasur disa diskutime në kryesi, janë reflektuar shumë nga opinionet dhe dhëna nga antarët e kryesisë dhe mendoj që kemi një tekst të plot tashmë që e bën partinë më funksionale, gjithmonë duke ruajtur balancë demokracinë e brendshme, por dhe efektivitetin e organizatës. Se në fund të fundit, partitë politike janë institucione që janë bërë për të konkurruar dhe për të arritur rezultate zgjedhore. Nuk mund të ndryshosh një vend në qoftë se si je në pozicioni për të ndryshuar atë vend. Dhe fakti që Partia Socialiste është në pushtet sot, falë qeverisjes mirë, është dhe për shkak të forcës sonë politike që ka ditur të organizohet, ka një jetëgjatësi, ka një trashëgimi të mirë nga pikpamja organizative, por ka ditur dhe të adoptohet me kërkesat e kohës. Dhe nevoja lindi, jemi në mandatin e tretë. Mandati i tretë është një risi, është një ngjarje pa precedent politikën shqiptare, por njëkohësisht kjo sjell sfida shumë të mëdha për Partinë Socialiste dhe pikërisht ka ardhur momenti që dhe ne të bëhemi më inovativ për sa i përket organizimit, gjithmonë me fokus fitoria, por jo vetëm fitoria për të qenë qëllim në vetvete. Por duke u adoptuar me kërkesat që kërkon koha, me shqetësimet që kanë qytetarë shqiptar, me nivelin që presin ata nga kjo majorancë. Në fund fundit, unë gjithmonë e them, çfarë është partia,
është dhe qeverisja. Nëse kemi parti shëndosh, ose në shoqin shqiptare, kur ka parti shëndosha, kjo është dhe garancia dhe receta dur që nesër do kemi dhe qeverisja shëndosh. Shqy nga kjo pikpame, unë e deklaroj këtë mbledhje të hapur, këtu keni një sër vendime që duhen miratuar, si që është drafti për ndërprerjen e mandateve që do të votojmë edhe në Kongres, po në fillim do të bëjmë këtu në Asamble. Së dyti është propozimi i draft statutit, nëse ka dhe në i propozim jemi akoma në kohë, dhe së fundi ne me këtë i hapim si parë dhe programit të Kongresit që unë e thash, ka jo vetëm tematikën organizative që ka qenë tradit e Kongresit, por kemi dhe tematikat të tjera të cilat do zhvillohen në vëndet të hapura rreth godinës e palatit kongreseve, ku shumë të interesuar do kenë mundësi të marrin pjesë dhe kjo do tjetë një gjë e re që nuk ka ndodhur me një parti politike, duke u shkrirë edhe me shumë grupe interesi apo qytetarë të cilët kanë interes për çështjet që do trajtohen aty dhe tashmë besoj kjo do të bëhet publike. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.